Lidrivulja dhe Sara Hoxha sollën në jetë një vajzë poin. Sara është hiperaktive nëpërmjet rrjeteve sociale ku shpeshherë shohin të ndaj pamje të ndryshme, nga përditshmëria e saj ku në krah ka po diskutim të vetmen, poin e vogël. Mirpo siç dhe ju ndoshta e keni vënë re u bë një kohë gjatë që Lidri nuk është parë pranë vajzës së tij. Ajo ka qenë pothuajse gjatë gjithë kohës me Sarën tekse kanë shijuar pushimet me njëra tjetrën. E popoj dhe babi Lidri janë bërë bashkë, këtë e kanë bërë me dije vetë reperi tekse kanë dhënë një story, një fotografi me të voglën e tij. Ata përfliten për ndarje, dhe pse asnjëra palë nuk e ka konfirmuar plotësisht. Kjo aludua pasi reperi kishte munguar në disa evente të rëndësishme të partnerës së tij, veçkëse Blegiria kishte folur në disa interviste në lidhje me këtë, duke lënë dyshime se nëse Sara duket se nuk ka fshirë asnjë fotografi të tyre të përbashkët në Instagram, nëse shihni profilin e saj, ajo shihet se mban të gjitha kujtimet me reperin, e kjo është një arsye që ata mund të mos jenë ndarë. Gjithashtu Sara ka sqaruar një raportim që së fundi ka tërhequr vëmendjen e tabloideve dhe fansave, saqë temat filluan të përfliten nga një fotografi e saj me reperin Gjerman Luciano, i njohur dyshe si Loco, e cila u përhap shpejt në media sociale dhe portale lajmësh.